miercuri, mi-a zis dijoin persona, personajul său, dijoin vedem că aspectin ce ești i lidur me suksesin, i lidur me arritjen e qëllimit, i lidur me ngjitjen drejt një maje, pastaj një maje tjetër, pastaj një maje tjetër. Rrezikohet që t'ju krijohet ideja që në ndërkohë jeta juaj ka shkuar fjollë. Dhe duke qenë se jemi në këtë momentin e celebrimit të gruas, si themi, 8 mars, doja që t'ju pyesja nëse mund ta ndani këtu me ata që na ndjekin dhe me mua. Cilat kanë qenë disa momente të vështira që ju keni ndjerë që revolt që më marrin për kollaj, po më marrin për të dobët, po më marrin për dikë që nuk mund t'i besohet një gjë e madhe, ose nuk mund t'i besohet një punë vështirë në dukje etj. Ose edhe momente marrëdhënies kur në raport me botën burrore, kur jeni ndjer si thosh në tension ose në dobësi. Un kam disa gjëra në jetën time, sigurisht që jeta nuk ka qenë e thjeshtë, shumë e vështirë. Në qofse e filloj me pjesën kur kam qenë një vajzëre që kam mbaruar me ëndra dhe me dëshira për të bërë art, për cilën dhe kisha studiuar, për shkak të biografisë u emërova në një fshat largët të Korçës, ku do më duhej edhe të flija, por nuk kisha banes. Po çka kishte biografia jote në atë kohë? Un kisha dy xhaxhallar të dënuar, agitacion e propagandë. Po si të futën në institut art? Ja, kjo është një histori shumë e bukur. Kur un kam qenë në gjimnaz, arrestohet vllai i parë i babit, dënohet 10 vjet agitacion propagandë. Mbas një viti e gjysmë unë mbaroj shkollën dhe kërkoj të shkoj në akademi për të konkuruar. Kam shkuar në shpinë e Enver Alilit. Është një histori që dikur në një emision e kam thënë. Ai ishte sekretari par atëherë, nuk më futën në shtëpi, nuk më pranuan, por vajza ishte nxënëse në shkollë me mua, Vera. Dhe të nesërmen, ai ka dërguar një ekip dhe më kanë thirrur në shkollë, më kanë marrë në komitetin ekzekutiv. Komitetin e partisë. Dhe ai më ka pyetur se si e qëndron problemi. Dhe unë i kam thënë që është arrestuar një vllaj babit, unë nuk kam lidhje me të. Në gjimnaz filluan të më godisnin në fakt, një fëmijë 16 vjeç duhet kem qenë. Unë merresha me aktivitete kulturore, isha nxënëse shumë e mirë, mësoja, nuk merrja notat që meritoj. Arash më njëherë, domethënë, pata një goditje nga mësuesët. Dhe ndërkohë ai dërgoi ekip që e ndiqnin për atë vit derisa mbarova, e ndoqën gjithë ecurin time në shkollë dhe ai kishte thënë që ajo të shkojë në konkurs si shoqet. Erdha, fitova. Ndoshta spikata, ishte e talentuar, komisioni ishte me emrat më të mirë që kishim atëherë, nga Kadri Roshi e të tjerë. Dhe unë fitova. Kur fitova u pyet prap sekretari i parë, që si do bëhet me këtë vajzë të studiojë si shoqet, tha. Dhe unë erdha në shkollë. Në 1 shtator fillova shkollën, në 5 shtator arrestohet vllai tjetër i babit. E pastaj jeta ime studentore ka qenë e tmerrshme. Ndoshta ju s'e keni kuptuar, se më keni parë gjithmonë ashtu, një vajzë që vrapoja gjithmonë për akademi, por sa vinte ai mikrobuzi Boqelli, unë thosha kanë ardhur për mua, s'më marrin. Domethënë shumë e vështirë. Mbarova më çuan në fshat, goditje për një vajzë 22 vjeç e tmerrshme. Po çfarë do bëjmë sa mësuese? Do bëja masovike quheshin atëre. Të merresha me artin, kulturën dhe e bëra. Bëra estrad, bëra teatr, bëra aktivitete në fshat, në pirg. Ajo që më vështirësovi mua ishte që duhet flija atje dhe unë nuk isha shumë të njohur, duhet të gjeja ndonjë vajzë që kishte shtëpia që të flija dhe nuk flija gjithmonë tem drejtën, videsha dhe ikja, kthehesha në shtëpi duke ajo bërë makinave në rrugë se ku kish makina atëre, rall autobuzat që... Kam bërë një film në 86-ën sa po kisha mbaruar shkollën 85-ën, ma quajtën Ikje pa lej dhe atë, me Piro Milkanin filmi im i parë, a i më qeli rrugën. Se mua deri atëherë nuk më merrnin filma. Goditje madhe, vuajtje madhe, se tani secila e shikon nga pozicioni i saj, po për mua kjo ishte jeta ime. Ky ishte profesioni im, un mbarova. Kisha studiuar kot. Në çdo moment goditesha. E morën vesh që bëra filmin, erdhën përsëri, takuan një tjetër sekretar të parë që dhe ai qelloi që ishte shumë i mirë. Mjalla Qiriako quaj. Dhe vazhdoi filmi se do ta ndërprisnin filmin, do merrnin një aktore tjetër ta xhironin.
Edhe mendo un aty do mbaronte jeta. S'kishte më kuptim. Ai tha jo, ta vazhdoi filmin, ta merrni të dubloj dhe zërin, se është një vajzë re dhe s'mund t'ia prishim jetën, pse ç'është syë ka kjo tani. E mbarova filmin Eja. U dënova 6 muaj në bujqësi. Shkelje disiplinës që ika nga puna. E çfarë punë s'kam bërë në bujqësi? Që ike nga puna bëre filmin. Që bëra filmin. Ndërkohë që ju mora lej, edhe në komitetin ekzekutiv, edhe në fshat. Të tërë thoshin, po të dha komiteti lej shko, a i thoshte po të dha fshati shko. Të dy më dhanë dhe unika. E bëra filmin. 6 muaj në bujqësi. Kam bërë plithar. Kam qëruar fasule. Qepkat nga barat e këqia. Nuk mbaj mend sa punë kam bërë. Se në atë sistem duhet i bëja gjitha. Ishte pamundur. Pra shumë e vështirë. Tjetër. Kam filluar, jam kthyer në teatr sepse ndoshta ju duhesha. Fillova të bëja strad me shumë dëshirë. Krijova emrin tim, bëra karaktere që edhe sot kujtohen, shumë të bukura, me aktorë si Aleko Prodani, Arben Dervishi, një nga më të talentuarit Marko Bitraku, shumë të mirë në Korç. Fitova eksperiencë prej tyre, filluan të më fusin nga pak në komedi, gjithmonë duke më luftuar. Mendoni që isha gati për dalë në shfaqe dhe vinin e shikonin shfaqen dhe thoshin jo, nuk do të jetë kjo. Në provë gjenerale, në premier më ishnin. Do më thënë, rëzohesha dhe ngrihesha. Si përjetoje këto momente? Mbylleshin vete, qaje, i bie murit qaje, me kokë, qabaj? Murit me kokë nuk i kam rënë, po që të vras vete më ka shkuar mandja. Sidomos në emërimin në fshat. Një nga goditjet më të mëdha. Vështirësi më pas me njohjen me Benin, që është dëshuria ime më fort, më gjatë, më madhe. Nuk u lodhe. Jo. Nuk u lodhe. Dhe nuk ka qenë i lehtë edhe Beni. Edhe Beni në llojin e vet, në ndërtimin e vet. Nuk ka qenë i lehtë. Kam luftuar shumë që sot un mundem dhe prej Benit dhe prej qytetit Korçës, për opinionit prej gjithëve, un sot vendos dhe të bëj atë që dua ose që gjykoj që duhet bër. Ku del do të Benin përpara ty ti? Jo, po. Se partin, e kam Benin. E kam bindur Benin. Kur jam emëruar drejtore. Ka pas Benin për shkak të një zgjedhje tjetër përveç të bindet? Jo. E, ashtu. Në fakt kemi vuajtur të dy. Mbas 14 vjetësh jemi martuar. Shumë opinioni shumë. Po dhe vjeri sikur nuk para të donte ti. Po pse ma kujton? Ajo është. Ai e ka thënë publikisht, sepse mund të thënë publikisht do ta përmendja. Ai e pati shumë të vështirë që unë të isha gruaja e Benit. Për shkakun që isha aktore. Jam 4 vjet më madhe se Beni. Për atë mentalitetin e ti, kjo ishte shumë e vështirë. Më pas sigurisht ja i donte. Unë nuk e vën dyshim këtë gjë. Por në base karakterit ti nuk e lejonte që më pas të më fliste dhe e kam thënë që ai ndroi jetë pa më takuar asnjëherë. Kjo është një nga pengjet që unë kam njëtë. Unë kam dashur t'i shkoj, po Beni kishë me rakë se mos nga emocioni, mos e dëmtoja më keqë. Kam dashur t'i vetë. Ai e kuptoi se sa e mirë isha unë për Benin, sa e desha dhe se si vazhduam të jetojmë ne të dy, por ishte pak i vështirë në karakter. Kur kam marr emërimin e parë si drejtore, dy burra më kanë hyrë në zyrë dhe më kanë thënë: "Hajt, hajt se 6 muaj nuk do t'i bësh." Kur u bën 6 vjet me njërin prej tyre tani jam mik, sepse unë nuk di të mbajmëri. Dhe i kam thënë: "Ikën 6 vjet, e sot janë 16." Edhe unë vazhdoj drejtoj me një staf shumë të mirë atje që i kam, që më mbështesin.